Nastradini njëherë u hidhërua shumë me gomarin e vet të padëgjueshëm dhe urdhëroi të birin, Këtij gomari mos i jep të hajë, as të pijë, le të ngordhë ky sa më parë! Kur dolën jashtë aurit, Nastradini i pëshpëriti të birit. Unë thashë ashtu që ta tremb gomarin, që të mos më hidhërojë tash e tutje. Po t'i jepi ujë e ushqim si zakonisht, por të mos e di unë këtë gjë. Nëse ju ka pëlqyer ky tregim, jepja notën. Nëse ju ka pëlqyer, komento pesë. Nëse nuk ju ka pëlqyer, komento një. Përndryshe, shihemi në videon tjetër.